Te reparti imazherisë. Mani mend to videot ju që kanë nxjerrë para 2 ditësh? Hajde, vjen akoma era gëlqere, vjen akoma era gëlqere. Kjo është imazheria, ja, se ka lyrë me gëlqere, pa, po, urdhro, se ka lyrë gjithë, ka nisë ajo. Kjo është imazheria, urdhro. Kush do të vi ta verifikoj bashkë me të drejtoreshën e Mias në Dushku, që ka përgënjeshtruar, kjo është imazheria, ku kisha ato stola këtu, kjo këtu. Është pastru 2 ditë, një denoncim është pastru, që ta dish, kjo është funksionale. Që ta dini ju ato stolat ato, po doktor, si të kam? Ja, po e ke, këtu është funksional. Shikon, është funksionale, bëhet imazheri, urdhro. Ja ku e ke këtu gjithë, të imazherin, është lyrë sot. Dakor? Është lyrë sot, o Mia, o drejtoresha nga Dushku. Që do për... Se i ke të gjithë filmimet, i ke origjinale për nga kameraman, jo nga deputeti, po i ke nga kameramanët e televizioneve kombëtare. Dhe që ta dish, ti shiko që ke bëja. Kjo është aktualisht që ti të godina vjetër, që t'ju vi zor, që t'ju vi zor një, urdhro, sa ish lyrë, dakor? Me gëlqere. Edhe po të vish këtu nuk rrit dot dhe era gëlqeres. Hajde bashkë me mua, ju sfidoj të gjithëve. Edhe deputetët që flasin, ata deputetët e pushtetit, që shpërndajnë të mjes dhe juve. Hajde, aq ju pres. Aq ju pres. Funksionali, këtu i ke doktor, ja. Ky është spitali funksional. Aq ju pres, më ç'ke. Edhe tregoni që është ambienti. Hajde. Hajde se po ju pres këtu. Edhe shikoni, është funksionale apo funksionale? Tu është kafshëri.